Pas menoni se e pata shumë pletë, ishte ma zërë se komenu në e një dishka. U lodha, e zdia ju lodha ju. Ju uroj një vit shumë të mbarë, sukseshëm, dashuri dhe shëndet sa ma shumë dhe harmoninë familje. Për pak është jarru dhe sponsora tonë, Vipa Chips, Fruti, Vala dhe aeroportin e Prishtines. Faleminderit, natën e mirë, shimit të unë në salon. Dhe është gjelos në raportin bashkërtor. Përgjigjet e për... Tysh, me vazhdu kur që... Alo! Qëtësi se e nga të gjiru, popull! 3, 2, ne. Gjev, da që të është fokta. Është vune. Shumë e zhvillu jam, bëma një zomen qëto? Rëqë, rëqë, këqa o kjo trapezi, a qa që kjo nalë. Të dashur me që jemi rikëtyër sërish bashkë pas një bulloku. Edhe jeta jem, o je, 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 tën, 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 tën. Ajo numëron shumë këngëhite dhe bashkëpunime, gjithashtu edhe nënt albume. Mirë po qka është duke përgatitur momentalisht, dhe cili është statusi saj aktual, na tregon më së miri vetë këngëtare, Ganimete Muslio. Muslio? Është momenti tani për intervistën më të shkurtër të Privesa, po intervistën 60 sekondë, ku për mbrëmjën e sonte me kemi Lutfi Hazirin, qka cilëson seksi ajte vetja, nga qka ka fobi dhe njëherë në falloqë, këse më morë guja në thu. Edhe dikoshëm doket për juve, o ka merë mësysh? Mirë po, cilë është statusi i ti? A është i dashuruar dhe qëfar ka vendosur, a i të bëjmë më tuqe me projekte ti të radhës, e ndjekim bashkë në një mëja tjera të përgaditur, edhe një e se kitë guja më shkoj... Mi qëmi të dashur, jemi sot në edicionin Infomagazin, ku? Pranë meje do tjetë, Lorana Lili dhe Artan Tilaku. Se kush do ja qëmi ftyrë një tjetit më shumë, mbetet të shohem, mirë për unë them se. Artani të i kira propozuar që të futën një qëngë duhani dhe të mos dalë asë njerë më parë. Nërka që Lirani dhe duhet të i kej azil sa më largë nga ky vend. Shqemi vetëm pas pak, pas të lojnësave. Për plot 30 vite në skenën muzikore, ajo në mëramë shumë ko... Dhe truar falsat. Dhe qimi do të jesh, o bobo, dur të mija kanë me dresh, o bobo. O vlo, o vlo! Vlo i doshur. Në përgjigjet apo në intervjistën më të shkurtër të Prives, edhe njerë se u habita në përgjigjet jo po në pytjet ljo pë, ë, në fund me ljë së madhe. Ditë më para, ju është e pjesë edhe një darsme elitare në Stambol të Turqisë. Për detaje me tëllëseshme, ndjekim bashkë Remzien. Edhe njerë se Remzien, që që kom bjemë një se aja rrufa! Mu do kësi me folë për një tesë dhe teme, Remzia! Pa lidhe edhe njerë! Gjipe, që ka pak më në rrufa, ka më në shore. O që e fundit a jo? E para fundit. Jo. Tre. A është lodhur ajo nga darsmat? Si ka punt me vjehri? U, qyqe. Alarmi për me pi vitaminat, edhe njëherë. Këngëtari festojë 10 vjetorin e muzikës në karjerë. Gabem, 10 vjetorin e muzikës në karjerë, 10 vjetorin e karjerës muzikore. S'ki nevoj mu abit kështo? A ke kry shkollë mes me fillore, anë ka vete? Se dim, letë shofim talim kosë në vazhdim. E thash pa keqë, qalojmë kosë, a mirë lip? Shofim, sërpriz do të aketë që kusta e Prives. A mirë lip? Ajo është Dafina Ziqiri. A thash mirë lip? Shiko si u dheqet Prives son të me mu. Dhe qalojmë, o keqë, që thash? Se kem punë ma shumë, shkojmë me storjen. A mirë, qëta balu kryu, bo më së bëni mu. Thash, do shko storja vazhdim dhe do të angjëgjoni të gjithë pyqen e fundit. A, mira keq. Kusht që jetë pos Ledri Vulles? Ta shofim në vazhdim Ledri Vullen. A, mirë. Ma mërmenja se sonë të uknaqëm bashkë, se jertë vetëm fundi. Ju përshëndes, o, ma i gajë shkë shumë zërë është.